Përshëndetje, sot dua të them diçka shtesë në lidhje me mësimet e Nikolo Machiavellit mbi pushtetin. Në videon e parashme thashë se sipas Nikolo Machiavellit kush ka pushtet manipulon të tjerët. Dhe thashë se shumë interpretuar se kanë lidhur manipulimin kryesisht me pushtetin politik, por sërova se fatikisht manipulimi mund të lidhet shumë mirë edhe me pushtetet e tjera ekonomik, fetar, ideologjik e kështu me radhë. Tani, duhet sqaruar se edhe pse në përgjithësi manipulimi është i lidhur me pushtetin, nuk do thotë se çdo gjë është njësoj në kuptimin se duhet parë konkretisht pastaj se sa dhe si manipulon dikush që ka pushtet. Tani, plus kësaj, duhet të sqaroj dy pikat e tjera të rëndësishme. Së pari, lidhja e dukes me realitetin. Tani, që se ju kujtohet, si pas Nikolo Machiavellit, dukja, ajo që shfaqet, është më rëndësishme se sa vetë realiteti. Pse? Sepse fatkeqësisht, shumë njerëz, shpeshherë, gjykojnë më shumë nga ajo që duket, nga ajo që shfaqet, se sa nga realiteti. Për shembull, janë duke ecur dy persona në rrugës. Njëri është i veshur me rroba të shtrenjta. A shumë e mundur që shumica e njerëzve do e konsiderojnë si një person të pasur, të rëndësishëm e kështu me radhë. Ndërsa personi tjetër është veshur me rroba të thjeshta, a shumë e mundur që shumica e njerëzve do mendojnë për këtë që është veshur me rroba të thjeshta se nuk është pothuajse askushi. Por ndoshta pikërisht ai që ishte veshur me rroba të thjeshta është një person i pushtetshëm, i pasur, e kështu me radhë. Po flas në një rast ku njerëzit nuk njohin asnjërin për këtyre dyve. Plus kësaj, të shohim tani një pikë tjetër, raportin mes dhunës dhe manipulimit. Tani, në shkrimet e tij, princin Nikolo Machiavelli flet edhe për dhunën edhe për manipulimin. Por si duhet lidhet dhuna me manipulimin? Sepse nga një anë je duke folur për një dhunë fizike që s'ka bajë shumë me manipulimin. Nga ana tjetër je duke folur për manipulimin që është diçka psikologjike. Tani dikush mund të thotë lidhja mund të bëhet se dikush e përdor manipulimin për të shtruar dhunën në kuptimin që dikush mashtron dikaj, pastaj u shtron dhunë ndaj tij. Okej, po fatikisht unë do të thoshe diçka më shumë se kjo. Sipas meje, këtë po e them unë, sepse nuk është se del qartë paktën kjo është përshtypja ime nga princi i Machiavellit. Sipas meje, oreksi për dhunën ulet me civilizimin e njerëzimit, nuk ka sështë duket për ullet, ndërsa oreksi për manipulimin rritet me civilizimin e njerëzimit, në kuptimin se në qëfë se në kaluarën përdore më shumë dhuna për të marë pushtet, për të pasu pushtet kundrejt të tjerve, me civilizimin e njerëzimit mund të përdoret gjithnjë më shumë manipulimi si mjet për të pasur pushtet kundrejt të tjerëve, për të pasur të nënshtruar të tjerët. Për këtë po thosha që me civilizimin e njerëzimit kam përshtypjen se ulet oreksi për dhunën fizike, por rritet oreksi për manipulimin. Natyrisht, kur them ulet oreksi për dhunën fizike, nën kuptohet se nuk është se dhuna fizike zhduket si element të raportit mes njerëzve. Faleminderit.